Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se vendimi i UEFA-s është i padrejtë dhe si i tillë duhet të apelohet në shkallën e tretë. Megjithëse ai tha se vendimi i UEFA-s nuk është kundër Shqipërisë. Ai e ka quajtur vendim politik vendimin e UEFA-s, por jo me lidhje me politikën e jashtme të shtetit të Shqipërisë. Kryetari Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka ka paralajmëruar ankesën ndaj vendimit të UEFA-s, e cila ndeshjen e ndërprerë midis Serbisë dhe Shqipërisë e ka regjistruar me rezultat zyrtar 3-0 për Serbinë, por që një herësh e ka dënuar kombëtarën serbe me marrjen e 3 pikëve në kualifikimet për kampionatin evropian 2016. Duka është shprehur tetë i zhgënjur me vendimin e UEFA-s. Kryetari i Federatës së Futbollit Kosovës Fadil Vokri vendimin e UEFA-s për ndeshjen e ndërprerë në mes Serbisë dhe Shqipërisë e quajti skandaloz. Është një vendim politik, thot Vokri, të cilin nuk e kuptoi. Mediat evropiane janë shprehur të habitura me vendimin e marrë nga UEFA për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Kanë dominuar titujt UEFA legjitimoi dhunën dhe racizmin, Serbia shpërblehet me fitore, UEFA tregohet e butë me serbët, Serbia shpërblehet me fitore për dhunën në ndeshjen Euros 2016 e tjera. Pason një informacion nga vendi, punëtorët e Kecit vazhduan greven para objektit kryesor të kompanisë në Prishtinë me pankarta stop presionit ndaj punëtorëve, stop diskriminimit të tyre, të rriten pagat, mos të asarohet gjendja, kërkojnë përmirësim të kushteve të punës e tjera. Ata u shprehen se janë të palëkundur deri në realizimin e kërkesave të tyre nga menaxhmenti i Kecit, të cilat u bën edhe shkak që ata të futen në grevë. Liderët evropian po diskutojnë sot në Bruxelles për situatën sfiduese ekonomike në Bashkimin Evropian që përshkruhet me stagnim në rritje, papunësi të lartë dhe tensione për shkak të buxheteve. Dhe ata kanë arritur marrëveshjen për uljen e komisionit e emisionit të gazrave afro 40% deri në vitin 2030. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar nga gjithë Ukrainasit që të marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare të së dielës. Zëvendësia e Departamentit Amerikan të Shtetit të Jen Psaki, votimet i ka vlerësuar si moment madhor për Ukrainën dhe një herë është ka dënuar fuqishëm çfarë do ndërhyrje që mund të ndodhë në këto zgjedhje. Meteorologët thonë se dita e sotme do të përfundojë me rreshje lokale shiu në vende të ndryshme të vendit, ndërsa gjatë ditës temperatura arriti deri në 12 gradë Celsius. Ju faleminderit që ndoqët lajmet flash.